Me datën 23 i 11-2016, i 11-2016, Ilsa Zoto i shet aksionet te Denis Ymeri. Me datën 4-5-2020, kompania ndryshon emrin nga Artemis Farm në Artcon. Habia dhe misteri i dytë i Edi Rams qëndron në faktin se me datën 1-4-2019, 13 muaj para këtyre marrëveshjeve, lidhet një kontratë midis Integrated Energy SHPK, kompanisë incineratorit të Tiranës dhe studios arkitekturore Casanova Hernandez. Objekti i kësaj kontrate, tani, a ka mundësi do më thane, objekti i kësaj kontrate ishte projekti Ekopark Durrës mbi lëndfillin ekzistues në Porto Romano. Shikoni tani. Tani këtu kemi të bëjmë me ëndra korruptive. Se ëndrë është kjo. Zoto e parashikon që duhet të vjedhin me një projekt, ta bëjmë një projekt që të vjedhin dhe në Porto Romano 90 milion. Rama, kjo e ka bërë me datën 1 prill, kjo është edhe datë veçantë. Zoto firmos me Rea Gjilarin dhe Casanovën, se Rea është nën kontraktor aty. Rea është e pamshirë. Nuk njef ligj, nuk njef standard. Pra, këta nënshkruajnë, këta bëjnë projektin, tre muaj mrapa Edi Rama del thot, do të ndërtoj një ekopark në Durrësun, këta projektin e kanë gati, Zoto ka paguar 225.000 euro kompanisë dhe nën kontraktores zonjushe së ndëruar Gjilari, thjeshtës të themi, dhe kështu fillon pastaj zinxhiri i tendrave të që ju e ndëgjuat, të anullimit tendrave të hapjes të kontraktimeve direkte, të kalimit nga Victoria Invest dhe Demajo, që ishte ky, të 6 milion euro e të këta tjerë të Klodian Zoto. Pra, kemi të bëjmë me një aferë në të cilën në epicendër të saj është personalisht dhe direkt Edi Rama. Me qenë se jam këtu dhe e shofë që ka një tendencë krejtësisht të hapur që përgjeshit kryesor të vjedhjes së shekullit të nxjerrin jashtë ligji, në kuptimin ligji si prek mbi ligjin, por i kujtoj qytetarëve. Edi Rama është përgjegjës direkt ligjërisht dhe penalisht i aferës incineratorëve, vjedhjes së shekullit, dhe kjo provohet në mënyrë të pakundërshtueshme nga faktet që vijojnë. Një, ai në kundërshtim flagrant me ligjin sapo erdhi në pushtet për t'i hapur rrugën aferës së vjedhjes së shekullit, firmosi vetë shpalljen emergjencë kombëtare mjedisore dhe holli poshtë strategjinë e miratuar dhe hartuar mendimin e Bashkimit Evropian me një investim prej 4 milion eurosh për trajtimin e mbetjeve me depozitim, seleksionim, riciklim dhe zgjerim të lëndfillit, zëvendësoi këtë strategji me atë të trajtimit të mbetjeve me djegje. 2.
Edi Rama është përgjegjës direkt sepse ai me firmën e tij ka miratuar në kundërshtim me ligjin për fshirjen buxhetin afatmesëm të financimit të djegësit të Elbasanit. 3. Edi Rama është përgjegjës direkt për vendimin e qeverisë të datës 16 dhjetor 2016 me cilin ai është vendosur financimi i kontratës antiligjore të firmosur me negociatat mbyllura të ndaluara me ligj. Në munges të tij ai ka autorizuar të firmos këtë vendim në vend të tij zëvendësin e vet Niko Peleshi, por firmosin e këtij vendimi në një kohë rekord prej 12 orësh janë firmosur 9 akte me 17 firma nën kujdesin direkt të Edi Ramës, ndaj dhe Arben Ahmeti thot, mbreti nuk jam unë. Nuk jam unë. Edi Rama është përgjegjës direkt dhe më kryesor për vjedhjen e shekullit, se ai ka firmosur me datën 7 dhjetor të vitit 2017 dhënien e bonusit prej 8 pikësh kompanisë Integrated Energy BV, SHPK, një kompani që nuk ekzistonte dhe që ai ishte i informuar. Mirë vjen të ndjekim konferencën e përjavshme, duket që ka pak probleme edhe me sinjalin nga Selia Blu, por gjithsesi do të vjen të qëndrojmë në pritje të rikthimit të sinjalit për të vëjuar dhe të ndjekur konferencën. Përshtyp ish kryeministri Sali Berisha tashmë në pjesën e dytë, dhe temi të kësaj konference është fokusuar pikërisht tek inceneratorët, tek mënyra se si është bërë firmosja në kohë rekord ta zoti Berisha të gjithë firmave dhe më pas ka folur edhe për emrin e Arben Ahmetaj. Shkojmë prapë live. Tecin e ndërtuar 100% me parat e buxhetit të shtetit në djegësin e Elbasanit, e ja ka dhuruar për 20 në djegësin e Elbasanit, e ja ka dhuruar për 25 vite nërmarjes së tyre private Alptek, nga e cila qeveria apo takspaguesit marrin vetëm fin koncesionale prej 2%, rregull ky që zbatohet vetëm në rastin e koncesioneve që ndërtohen tërsisht me kontribut financiar privat. Edi Rama është përgjegjës direkt për vjedhjen e shekullit, sepse në kundërshtim të hapur me nenin 2 të ligjit 9000 të funksionimit të Këshillit të Ministrave, ai me gjithë qindra denoncime të aferës korruptive të shekullit në media, në parlament, nuk ka ndërhyrë, por për kundrazi ka bërë avokatin e vendosur të vjedhjes së shekullit, sepse është vetë si përmars kryesor i djegësve. Pra, të gjitha këto e bëjnë për qytetarët shqiptar të pashpres hetimin e vërtet të vjedhjes së shekullit dhe pas një shpres gjetjen dhe rikthimin e 200 milion eurove të paktën deri tani, pa ato vazhdojnë të rrjedhin në llogarinë, sepse sekuestrimi nënkupton që llogarit përsëri janë të Zotos dhe mërtirit. Për ta mbyllur këtë ekspoze, për thënë që nuk ka, mund të informoj këtu se sekretin që mban qeveria pikrisht për këto qëllime, Mirel Mërtiri, që ndodhet në Vjenë dhe ka kërkuar azil politik, ka kaluar gjykimin në gjykatën në shkallën e parë të Vjenës, dhe gjykata e shkallës parë ja ka refuzuar azilin politik Mirel Mërtirit. Lajmi censurohet nga mediat e Edi Ramës dhe djegësave. Por
censurimi është edhe më problematik, sepse qeveria po i pregadit pasaportën ati në mënyrë që ai t'ia mbaf atje ku janë një pjesë mirë e parave në Zimbabwe. Këto janë informacione të sigurta. Por e kam dhe një informacion tjetër për ta mbyllë të ekspoze, pikrisht se ku është Klodian Zoto? Çfarë bën? Klodian Zoto rrezatohet, bronzohet mirë e bukur në Vlorë. Dhe në dispozicion të Klodian Zotos, ja u thëmë me përgjegjësi të plot, nga persona që nuk u shpëton gjë, që ndodhë me këte? Ja. A mund të filmoni pak të? Kjo është vetë. A më fali. Ja, tani për. Kjo është vetura e me targa mundësista, a i kap një targa. Me cilën shëtit Klodian Zoto dhe kjo veturë e kujtështë të një. Kjo është e Integrated Energy që tani e ka agjensia shtetërore e mbikëqyrje së djegësit të Tiranës. E këti kapë mirë këte? Targën mundësishtë. Targa, shkoni pastaj, takoni, klikoni të këtë targa dhe e gjeni dhe kujtështë. Shumë kolaj. Urdo? Po, ja. Ky është hetimi, që të themi, du më falë. Tani, edhe dje thashët, prapë e them, Bruno Preseci dhe Franco Tosi, dy biznismen të mkëmur italian, nuk janë fonjo, jo. Kanë udhëtue jo një po disa herë me charter. Me charter. Dhe kanë takuar në të gjitha rastet Erjon Velin pa asnjë ndryshje. Gjurmët e ardhjes tyre janë të gjitha në Teams.